Mirëmbrëma të gjithëve të dashur miq dhe mirë se erdhët në emisionin më të ndjekur në Afganistan edhe jashtë. Parashikimi i motit, po merrni mua vlla ke Big Brother 6. Se unë kom edhe i sekret, prandaj. Shof shkëlqyshëm. Sa mirë që ju shof kështu të qeshur e të lumtur, sepse do ju jap ca lajme të frikshme. Bëj shaka, po e kam seriozisht. Shi, siç e keni parë dhe vetë, fillimi i javës që shkoi, risolli në mendje pranverën. U rritën temperaturat, doli dielli, u hap qielli, çelën pemët, plasën sythat. Mirëpo erdhi e enjtja dhe solli shi në të gjithë vendin dhe shi ka për të pas gjithë javës. Po mos u bëni merak se pasi u bënë analizat, shiu nuk ishte përmbajtje aflatoksine, kështu që në rregull jemi. Nga reshjet e shumta të shiut, dielli ka dalë offline. Lumenjtë po fryhen dhe Fierzës po i plasin ujërat. Po E kujt i plasi Fierza në fund fundit, rëndësi ka që në Tiranë lumi Lana Del Rey nuk do me ja ditë fare. Sipas Shërbimit Meteorologjik Shqiptar, Google, në zonat e thella malore të vendit dhe në zonat e izoluara, do të kemi ulje të temperaturave deri në nivelin e tyre ekonomik, pra zero. Java që vjen pritet të ketë temperatura skizofrene me reshje shiu idiote dhe me era debile. Me pak fjalë, muti javën që vjen do jetë mot kështu, moti. E tani do e kërkoja ndjesë, sepse dua të bëj një urim shumë special për një femër shumë speciale, e cila është gruaja ime, e cila sot mbush 50 vjeç. 50 vite jetë, 60 vjet martesë. Pu, pu, pu. Ta mor çik tallem se kom që kur jena lidh që s'e kom tall mo. Alo? Alo? Kush jeni? Familja Metalla? Po, kush jeni ju? Unë jam doktor Gërduf Gërdalla, ju marr nga spitali Nënë Tereza. Ua? Pse çfarë ka ndodhur? Ju jeni gruaja e, si e ka emrin ai pacienti? Isuf Metallës? Po, pse çfarë ka ndodhur? E ka përplasur makina? Jo, zonjë, jo. Fatmirësisht jo, i ka rënë rrufeja në kokë dhe është në gjendje kome. Ua, e zeza! Po ku e gjeti atë morracak, more doktor? Edhe sot që kam ditëlindjen, more doktor. Mos u bëni merak, ai po dilte nga një banjo publike dhe siç dihet rrufetë nuk bien në banjo dhe i ra burrit tuaj. O, sa kom qesh me! Ta tall prape? Ha? Alo? Alo? Alo, kush je? I zotëronte një qetësi. Puçi! Puçi, ti je? Fol more dreq. Hajde shpejt, hajde se atij qorrit tim i ka rënë rrufeja dhe është spital. Hajde mos u vono. Ka po shumë, ej! Nga unë Isuf Metalla, natën e mirë, ujtë zoti inshallah. Alo? Alo?